Do të se vëzëve një hadith pak i gjatë, mirë po unë me kuptim do të them. Me kuptim, si histori, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë tre njerës në kohën e Benu Israileve, në kohët e mahershme. Njëri ka qenë lebros. Lebros o një smundje, që smundje lëkurës. E më në gjirën e tristushme, në gjirën e keqë. Tjetëri ka qenë shembo flokë t'i kanë rapë. Ne në gjuhën tonë përdorim qelë. Ska pas flokë, i kanë rapë kretë. Tjetëri ka qenë ama, të me thonë, qërë, nuk ka pa. Mirë po një ditë prej ditëve, Allah subhanu wa ta'ala e dërgon një melek me ingerenca, sepse melek nuk dinë ma shumë se që ka i kam su Zoti, asë ma shumë, asë ma pak. Ashtu e kanë urdhërin atë. Nuk guxen me bo asë një vepër, pa i dhonë urdhër Zoti. Mirë po në këtë rast, ja u dërgonë Allah subhanu ta një melek, edhe meleku të parën herë takohet me këtë që është lebros, i smundjet lekurës ka. Edhe i thotë, qëfar dëshire ke? A i thotë, dëshira ime më e madhe është këtë smundjeve të më largohet Zotit, vëse jam mërzit. E ba njeri ju kur gojnë smundje, dhe 20 vjetë, mërzitët. Edhe vetë një njësë me dashtë. Mirë, Allah subhanu tala të thash me ingerenca, me leku, i ashëron atë sëmundje, edhe i thotë, qka do në tash? Thotë, unë e du deve, me më dhonë deve, pas të me qata deve që kemi me dhonë, ka mu mundu me punu. Edhe me leku jep edhe disa deve, edhe vazhdon jetën e, jetën e ti vazhdon. Pas të shkon të këtë jetën që ka qenë qelë. Tash, ndoshtë ta e ka kuptimi dhe dhe një smundje të lëkurës në kokë, po përkëthimi e këra i vjen qelë, mësë më pas flokë. Thotë, qëfar dëshire e këti? Thotë, valajbe, me mi dhonë flokët. Super, e kini po tash kjo moderej këto spitalet që kanë dalë, shkënin bjeli njëzit flokët. Shkove, ka qefë njëri, i kanë ra flokë, ka qefë të këti, gjithë shkanë regullë, s'ka problemë. Shkonin bjellë, edhe kur të ashosh mas 2-3 mujve, me frizeur. Ska pas frizeur njeri, me ka bo frizeur në kri puna, kitë regull. Edhe e shëran. Edhe i dalin flokët. Thot, qëka ke dëshirë? Me të dhanë, pasurit, disa. Thot, disa lopë. Ja, e disa lopë. Edhe i vazhdo jetën e vetë, me punën e vetë. Shkon të i tretë, t'i këtë që s'ka pa. I thot, a ke du një dëshirë, që u munda me të dihmu? Thot, a mund është bëhë kësitve me më këthi? Kam bëhë qef të shof djelin, të shof hanën, të shof kodrën, të shof malin, të shof nanën, të shof babën. Nuk i di i që jam, i që kur njëherë si kam babë. O, që është e dhimshme. Me leko, dhe s'ka problem. Ja këthen të pabën, janë njësë me pabë. Elhamdulillah. Thot, qka do? Thot, një tofë dhenshë, dhenë. Do deshni, do dele, s'ka problem. Në dhe e ta për, sot kesh mundësi. Ja, mirë, edhe kje e vazhdo njëtë. Pas disa viteve, me lekun Allah subhanu tale, dërgon të të tre prapë. Ama në fort njeriut. Pa ndë një ingerencë, tashë. Jo shembol, kje ka mirë, shpërblej, ose kje ka kecë dënoj, jo. Tho, qëko shifit qëka e më duke ba? Qëkon të i pari, të këtë që ka qeni së murë nga lëkura, edhe thot, kam betë rrugë, shumë kilometra kam kalu, pa buke, pa uje, tollat nga në humpë, s'ka mas gjatë. A mund është me mdihmu? Sepse kam dëgju historinë dante se ke qeni së murë nga lëkura e të ka shëru dikushe, të ka dhonë dhurate. Ja, thotë, nuk është e vërtet, këtë të tune vetë i kam bëktë.
e mahan krejt të mirën. Thot, jo për unë më duke si njofshëm pak, ama kam dëgju se ka thonë dikush deve, pastaj ti ke punu. Jo, jo, thot, nuk e vërtet, unë krejt e veti kam ba. Opa, e mahan krejt të mirën e Zotit. Ta. Njerëve, njerë. Njeri, ja. Shkon të i ki diti, thot, njësoj, atë shtosin, atë forën, që i themin në gjuhën tonë, unë kam betë askunde, kam nevoj për ndime, mirë po mduk është i njofshëm, edhe kam dëgju se ti të ka ndodhë, që s'ke pas loke, Zotit të ka shëruar në përmet dikujte, të ka dhonë lope, të pas te ke punue, jo, jo, thot, nuk e vërtet. Opa, edhe ke e mohon. Katastrofa. Edhe kujt ja mohon, ati që të ka ndihmu. Kur shkon ti i treti të ki, që s'ka pa, edhe pas te Zotit e ka këthi, pamurit. I thot, kështu e kam gjendjen, kam nevoj, thot, s'ka problem. Ki i treti tash, thot, s'ka problem. Që pasurien, që vend, që ka të dush, merë, sa të dush ha, që ka të dush pe, kitë e jotja. Thot, pse, o, thot, pasha Allah, s'ka pas kërëzion. O, s'kam pa unë, unë s'kam pa. Edhe ka orë, dikush Zotë i ka dërgu, ma ka këthit pamurit, o, më ka dhonë pasuri, më ka dhonë shëndet. Po, qka abe ke dhenë, mere ve keqës, së interesant. Po, qka duon dhenë, një mi, e bilat merinër me tapu, pi Australië, kur se shë. E ki tjetër i shenjë, ka një vezvese e bon, thot, valas frizurën se ka mirë, qelë janë bon, nuk delë për shpije. Hyqë së delë, ose dy treksule e imam, më stashën për punë e madhë, që ka ko lidhe, për. Ose i tjetër i së murë, pak. Ama, ata dy se kanë ditë, vlerën, edhe kanë trahtu Allah, subhanu talë. Allahu të lëshani i më shiroj, i fali, ato prap e të rathun edhe Zotin edhe të rathun këtë që ka ndihmu pas taj. Mirë po ki i treti, ta mam e ka kuptu mëshirën e Zotit. Ta mam e ka kuptu se Allah dhe Rishanu hu, e ka mëshiru, e ka shëru, ja ka dhonë pasurin dhe ki e ka ditë se, a e pa ta pasurin, jo, ma dha. Prap ma me, prap ma jep, gripuna, edhe i ka thonë edhe që të dush. Kjo historia në hadith, hadith e ka përmendë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inshallah nxjerrim mësime, se cili prej nesh të ndeshëm vëzën, e kemi ka një gajli, ka një problem, ka një smundje, kemi probleme ekonomike, kemi probleme shëndetësore, Allahu Gjithëshani ju shëroft çfarë do smundje që keni, edhe ju mundsoft me bon ekonomi më të mirë, të keni ekonomi më të mirë sa që